Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj priti në takim homologun e tij të Portos Rui Moreira, teksa vlersoi homologun e tij për ndryshimin e Portos. Veliaj tha se ky takim vjen në ditën kur luan edhe Portugalia në European. Çfarë koincidencë e bukur që sot los edhe Portugalia, kështu që do jemi edhe në shesh për të parë Ronaldo në Portugalin, po mbi të gjitha ne duam të ndërtojmë skuadra për te vetëm një kampionat mujor që është skuadra bashkiake, skuadra mes bashkive tona. Sipas Veliajt, një pjesë e madhe e turistëve që vizitojnë Tiranën janë nga Portugalia dhe kjo tregon miqësinë mes dy shteteve. Jemi gjithashtu shumë entuziastë që me këtë boom turistik që ka pasur Tirana, një pjesë që ne se kishim parashikuar të turistëve vinë nga Portugalia. Edhe ndoshta prej faktit që ata i kanë parë të gjitha, janë në një vend të bekuar, eksplorojnë këtë pjesë të Mesdheut që ka qenë deri diku mollë ndaluar. Ndërsa kryebashkiaku i Portos, Rui Moreira, vlersoi punën e bërë në Tiranë, duke cilësuar atë një qytet modern që ofron shërbime që nuk janë të zakonshme as në qytetet e mëdha europiane.